عشان ديتيت 11 زنس بوتاكوهي مي برساري مي موا مسوسن بالجزارة صوت غالان داش كاتسي بريت بر كلاسن الدوت دو تراليزوي مياسين مسي موري بلانيفيكيمت تي بي اورس مسي موري اشت بر فورسيم دو مثان دو تي برمليدين تجيث اتوك تشيكي مي مسوار ديري متاش بر بلانيفيكيمت ريكويتويم چka është planifikimi? Planifikimi është një nga fazat më të rëndësishme të punës që do ta bëjmë. Çka mund të planifikojmë? Pra, ne mund të planifikojmë rregullimin e klasës. Mund të planifikojmë të kursejmë për të plotësuar dëshirat tona. Planifikojmë të kursejmë në familje, argëtimin, festat e tjera. A keni menduar ndonjëherë t'i bëni befasi prindërve ose gjyshërve? Në qoftë se po, për çfarë? Si keni planifikuar të kurseni? Shikojmë lart arkën e kursimeve. Çdo ditë nga pak, mblidhen shumë. Shikojmë fotografinë ku një djalosh me një dhuratë në dorë duket shumë i gëzuar. Ai me kursimet që ka bërë, ka blerë dhurat për gjyshëret. Dhe natyrisht gëzimi është i dyfisht, sepse gëzohen edhe një pembesa, po gëzohen shumë edhe gjyshëret. Pra është një ndjenjë shumë e këndshme në momentin që i shikojmë e lere më t'i përjetojmë. Tani, do të planifikojmë rregullimin e klasës. Pra, nëse dëshirojmë që të ndryshojmë klasën, fillimisht bisedojmë me mësuesën dhe planifikojmë datën, kohën e punës që do t'i bëjmë se cili nga ne e tjera. Shikojmë me kujdes, disa fëmijë shumë të zellshëm, aktiv, të gjithë kureshtar, po ndryshojnë punimet në klasë. Po ashtu, së bashku me mësuesën, do me thënë, se të gjithë kanë caktuar apo kanë marrë ndo një rol dhe po punojnë në mënyrë shumë aktive. Mandej shohim një pamje tjetër ku fëmijët disa lexojnë, disa po i vendosin librat në vendet e caktuara, disa po i gjejnë, pra është gjithçka e planifikuar dhe e rregulluar në mënyrën më të mirë. Çështja është që në çdo familje duhet të kursehet, por për shpenzime më të mëdha duhet kurse më i madh. Në qoftë se planifikojmë të kursejmë për një kohë më të gjatë, do të mund të mbledhim më shumë para dhe do të bëjmë një udhëtim të bukur, por edhe mund të blejmë një veturë që i plotëson nevojat familjare. Shikojmë një familje ku me kursimet e tyre kam vendosur të bëj një udhëtim të gjatë dhe shumë të këndshëm. Ose, në qoftë se kursen si cilin nga antarët e familjes, mund të blejmë edhe një veturë e cila i plotëson nevojat familjare. Dhe si që shihni të dashur nxënës, ashtu e pamja që juve ju pëlqen më së shumti, ku ne planifikojmë se si të festojmë ditëlindjen apo argëtime të ndryshme. Pra, puna parë që do të bëjmë, duhet të shkruajmë listën e shoqeve dhe shokëve që do të ftohen. Mandej, duhet të caktojmë vendin ku do të festojmë. Mandej, përgatisim ftesat për të gjithë. Mandej, kujdesemi për dekorimin. Dhe në fund, sigurojmë ushqimin për ditën e festës. Pra, që festa të dalë më e bukur, më organizuar, të mbesimi të gjithë të kënaqur, duhet të bëjmë këtë planifikim. Në qoftë se nuk e bëjmë planifikimin, atëherë edhe festat edhe çdo gjë do të na dele dështuar. Dhe në fund të dashur nxënës, kemi disa këshilla se si të kursejmë që të realizojmë planet që bëjmë. Për shembull, mund të ushqemi në shtëpi, sepse është më lirë dhe më shëndetshëm. Këshilla e dytë është, të mos kërkojmë gjëra që janë të shtrejta dhe përdorën për pak kohë. Këshillën tjetër e kemi,
Sa herë që dalim nga shtëpia, të fikim televizorin dhe dritat, si dhe të shpenzojmë ujin me kujdes. Dhe këshilla tjetër është që të kërkojmë të qepën rrobat që janë pak të grisura. Natyrisht, kemi mësuar që është shumë e rëndësishme që ato jenë të pastërta, por në qoftë se janë pak të grisura, atëherë duhet të qepën. Ti kërkojmë nënës, gjyshës, apo kujdo tjetër, që me gjilpër të qepën e mos të kërkojmë të blihen rrobat të reja. Pra të dashur nxënës, nga gjitha e që biseduam sot për planifikimin, kuptoj se e morët porosin. Në qoftë se nuk mund të fitoni, atëherë kurseni, sepse çdo kursim është fitim. Kjo është thënia më e bukur që kam lexuar ndonjëherë dhe që dua ta përcjellova tek ju. Kaq ishte për sot, deri në takimin e radhës, mirupafshim.